6 ditë pas zbulimit të skandalit e spitali onkologjik, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama mblodhi drejtuesit dhe mjekët e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, duke pranuar abuzimin prej vitesh në institucionet e shëndetësisë. Rama tha se këmban alarmi tra që gjatë pandemisë me grupin e sanitares Tiral Dervishi në spitalin Shefqet të Ndroqi, ndërsa paralajmëroi se mund të ekzistojnë ende grupe mjekësh si tek onkologjiku. Ai shprehu nevojën për një pastrim në radhën e bluzave të bardha. Fatkeqësisht nuk mund thuhet dot se radhët e profesionistëve të shëndetësisë janë pastruar nga zullumqarët e shëndetit. Rrjeta e merimangave të onkologjikut ishte edhe më zi se sa korrupsioni, apo me gjas larqoft në një tjetër e fshehur gjet në gjithë të territor të madh. Mjaftoi ekspozimi një TJ-e. Ajo infermierja që u kërkonte lek të afërmve të pacientëve të ngujuar në sanatorium për të prekur nervin më delikat të mbarë shoqërisë dhe për të ndezur një ndjenjë revolte ndaj të gjithë komunitetit mjekëve në atë kohë. Rama tha se në këto kushte do i besoj menaxhimin e qendrës spitalore Nën Tereza një grupi të huajsh që do të asistojnë drejtuesit, ndërsa theksoi se tashmë mjekët do të vlerësohen sipas performancës së tyre. Ne do të angazhojmë shumë shpejt edhe një grup menaxherësh të huaj të strukturave spitalore publike për të asistuar nga afër drejtuesën e re të QSUT-s dhe drejtuesit e tjerë të spitaleve të kësaj qendre, dhe që kësaj qendre do duhet t'i jap të gjithë fleksibilitetin për t'i shpërblyer profesionistëve vet sipas meritës, jo më thjesht me ato tavanet e njëjta. Teksa tha se përgjegjësia mjekëve të onkologjikut është individuale, ai kishte një paralajmërim edhe për mjekët e tjerë, si dhe akuzoi edhe drejtësinë. Ju sot shiheni jo si shërbëtor, që duhet nderuar si pas meje, po si një kategori e tërë e dyshuar. Nga një popull i lënduar në shpirt prej sjelljes kriminale të atyre individëve. Dhe u bëj thirrje gjykatësve që të mos lejojnë që relativizimin dhe banalizimin e asaj veprimtarie kriminale, siç fatkeqësisht ka ndodhur jo një herë në të kaluarën, kur gjykatës të caktuar e ka ngrënë turpin me rryshfet. Rama nuk foli asnjë fjalë për aparaturën e kobaltoterapisë që e ka reklamuar vetë në vitin 2020, ndërsa sipas hetimit të prokurisë rezulton që prej 3 vitesh jo vetëm që nuk është vendosur asnjë ditë në punë, por ka rrezikuar shëndetin e pacientëve e punonjësve, pasi nuk është vendosur në bunker antibërthamor për të parandaluar rrezatimin e saj. Kurse ministrja e Shëndetësisë Albana Kuçiu prezantoi paketën e masave me ndryshime ligjore që do të miratohen në javën e tretë të korrikut, por me kushte edhe me leje. Ajo shpjegoi se nuk do të ndalohet puna e mjekëve si në shtet ashtu edhe në privat, por me kushte edhe me leje, ndërsa pas autonomisë spitalore kjo do të jetë ndaluar. Hapja apo puna në një klinikë private për mjekët e sektorit publik do të vazhdoj deri në momentin kur spitali përkatës do të përfundoj procesin e autonomisë. Dhe me marrjen e autonomisë, kjo do të jetë rreptësisht e ndaluar. Mjekët e punësuar në sektorin publik që kanë hapur apo punojnë në klinika private, si dhe ata që do duan ta bëjnë këtë mututje, duhet të marrin një autorizim apo leje nga drejtuesi i spitalit. Ky autorizim duhet të konfirmohet nga Ministria e Shëndetësisë dhe do të publikohet në regjistrin publik digital për këtë qëllim. Kryeministri, duke shfrytzuar edhe një ekran të madh krah tij, shfrytzoi fjalën e tij për të rënditur investimet në qendrën spitalore universitare Nën Tereza.